Koronavirusi shpërthej në Itali, numri të prekurve arrin në 132, çka e bën vendin fqinj shtetin më të goditur në Europë. Autoritetet vendosin mbylljen e shkollave në 5 rajone dhe izolimin e 10 komunave në Lombardi. Autoritetet shëndetësore shtojnë kontrollet në kufi në linjat me Italinë, kryesisht në Rinas dhe në portin e Durrësit. Instituti i Shëndetit Publik thotë se në vend nuk ka asnjë të infektuar dhe garanton se nuk ka vend për panik. Një vit pas djegjes së mandateve, opozita thotë se ky akt ekstrem ishte një fitore e saj, pasi shtoi vëmendjen e ndërkombëtarëve ndaj qeverisë dhe detyroi qeverinë të ulet me kushtet e opozitës në tryezën e reformës zgjedhore. Bernie Sanders fiton primaret presidenciale të demokratëve në shtetin e Nevadas, duke u projektuar si rivali më i fortë në përballjen e nëntorit me Donald Trump, por për presidentin Sanders konsiderohet si demokrati më i lehtë për të mundur. Policia vë në pranga 3 tifozë që shkatëruan stolat e stadiumit e Albania gjatë ndeshjes Kuksi Tirana. 9 tifozë të tjerë janë shpallur në kërkim për të njëjtën çështje, të identifikuar nga kamerat e sigurisë së stadiumit. Të nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion informativ këtu në televizionin Klan, ku do t'ju njohim me zhvillimet kryesore. Do të ndalemi në nisje të këtij edicioni tek koronavirusi që ka shpërthyer në Itali duke prekur 132 persona, duke kthyer vendin fqinj në shtetin më të goditur në Europë nga virusi vdekjeprurës. Autoritetet kanë vendosur mbylljen e shkollave dhe gjithashtu anulimin e një sër aktivitetesh në 5 rajone të vendit, si dhe kanë bllokuar hyrjet dhe daljet në 10 komuna në rajonin e Lombardis, i cili është edhe vendi që ka numrin më të madh të infektuarve. 132 të infektuar, mes tyre 2 viktima dhe 1 i shëruar. Shifrat alarmante vijnë nga Italia fqinje, vendi më i goditur në Europë nga koronavirusi, i cili deri tani ka marrë 2442 jetë njerëzish në mbar botën. Numri më i madh të infektuarve është në rajonin e Lombardis me 89, 26 persona janë në terapi intensive. Të prekur janë edhe 4 rajone të tjera, Veneto, Emilia-Romagna, Lazio dhe Piemonte. Qeveria vendosi pas një mbledhje urgjente me emergjenca civile mbylljen e zonave që konsiderohen si vatra të virusit. Janë 10 komuna kryesisht në zonën e Lodit në Lombardi. Asnjë person nuk mund të largohet apo të hyjë. Do të jetë policia e nëse është e nevojshme dhe ushtria e cila do të kontrollojë hyrjet dhe daljet. I prekur i fundit është një 17 vjeçar që ka përbën rastin e parë të shfaqjes së virusit vdekjeprurës tek të rinjt. Shpërthimi i virusit ka paralizuar jetën në këto rajone, universitetet dhe shkollat janë mbyllur për të paktën një javë. Edhe muzeumet dhe dyqanet, ndërsa lëvizja e mjeteve dhe personave do të jetë limituar. Të gjitha manifestimet publike janë të ndaluara, 3 ndeshje të Serie A, të planifikuara për të luajtur në Lombardi e Veneto, u pezulluan. Karnevalet e famshme të Venecias nuk do të zhvillohen. Të gjithë emigrantët e palishëm që vinë nga Afrika Veriore ose lindja e mesme do të mbahen në karantinë. Për të gjithë ata që i shkelin rregullat, penalitetet shkojnë nga gjop deri në 3 muaj burg. Autoritetet janë vënë në kërkim të pacientit 0, personit që dyshohet se ka sjell virusin në Itali, por në disa nga rastet hetimet nuk kanë gjetur lidhje mes të infektuarve. Qeveria shpreson se masa drastike që ka marrë do të japë një rezultat, ndërkohë që të gjithë personat e afërm me të infektuarit apo ata që kanë pasur kontakte me ta po ushtrohen kontrolleve, duke vënë kështu në lëvizje një prej operacioneve më të mëdha shëndetësore në vend. Masat në kufi në linjat me Italinë janë shtuar pas shpërthimit të virusit në vendin fqinj. Ekipe mjekësh po kryejnë kontrolle të vazhdueshme në Rinas dhe në portin e Durrësit, të cilat janë 2 pikat kryesore hyrëse nga Italia. Ndërsa Italia është në alarm për shkak të koronavirusit, në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit janë rritur masat për udhëtarët të cilët zbresin nga shteti italian. Nëse deri më përpara bëheshin kryesisht linjat në risk, që vinin kryesisht nga Turqia ose nga Vjena, tash do bëhen dhe të gjithë linjat që vinë nga Italia. Shishet e disinfektimit janë vënë vetëm te kabinat e policisë kufitare, ndërsa ata kanë kontaktin e parë me pasagerët edhe me pasaportë. Na kontrolluan. Po kështu mban për temperaturën asgjë. Pse mban kështu ke frikë? Un pak frikë është, po, normal, nga Italia. Ju kontrolluan? Po. Kur dolëm na kontrollon temperaturën. Kjo maskë dhe një termometër lazer janë mjetet të cilat përdoren nga personeli shëndetësor në aeroportin e Rinasit. Të gjithë pasagerët që zbresin nga Italia do i nënshtrohen kontrollit për temperaturën dhe do pyeten nëse kanë patur probleme shëndetësore. Megjithatë, jo të gjithë pasagerët i nënshtrohen kontrollit. A ju kontrolluan kur zbritët për temperaturën? Ju pyetën nga vini? Jo, nuk më kontrolluan.
Unë jam mjek dhe e di çfarë do të thotë të kesh këtë tip patologjie, por tani ende nuk kam bërritur në emergjencën për të kontrolluar të gjithë, pasi ky do të ishte kaos. No, sarebbe veramente un casino. Masa të tjera shtesë janë marrë edhe në portin e Durrësit. Vetëm para ditën e së dielës në port kanë zbritur rreth 350 pasagjerë. Përgjatë orëve të fundit në portin e Durrësit kanë mbërritur 340 pasagjerë të nisur nga porti i Barit. Mjekët thonë se nga kontrollet e kryera nuk ka rezultuar asnjë i dyshuar si mbartës i koronavirusit. Si të shihet edhe nga pamjet, mjekët zhvillojnë kontrolle mjekësore në brendësi të tragedit. Edhe këtu jo të gjithë i nënshtrohen testit të termometrit. Kur zbritëm këtu po. Një dhomë karantinë është gati edhe në pikën kufitare të Morinës. Ne ndodhemi këtu për një muaj, kemi ngritur 2 grupe pune e jemi 24 orë këtu në shërbim. Kemi bashkëpunim shumë me policinë, na kanë shluajtur dhomë për karantinë. Deri tani asnjë nga të kontrolluarit në pikat e kalimit kufitar nuk i është nënshtruar procedurave të tjera si i dyshuar me koronavirus. Instituti i Shëndetit Publik konfirmon se në Shqipëri nuk ka asnjë rast të prekur me koronavirus. Shefja e Departamentit të Sëmundjeve Infektive tha se nuk ka vend për panik, por nuk ka pranuar që të tregojë se ku është ngritur karantina e cila do të përdoret në rast nevoje. Pavarësisht numrit në rritje të prekurve në Itali fqinje me koronavirus, Shqipëria nuk shënon asnjë rast të dyshuar me virusin vdekjeprurës. Shefja e Departamentit të Sëmundjeve Infektive në Institutin e Shëndetit Publik Silva Bino doli përpara medjave për të qetësuar qytetarët, duke garantuar se nuk ka vend për panik. Nuk duhet kemi panik. Për momentin që flasim, nuk kemi asnjë rast të dyshuar apo asnjë rast të konfirmuar në Shqipëri. Autoritetet thonë se i kanë marrë masat e nevojshme, por kërkojnë kujdes edhe nga qytetarët. Duhet jemi të kujdesshëm, mos përshtym për to, të vendosim gropzën e brylit kur të shtim, mos prekim gojën, hundën, syt, qurrat tona mos i lëshojmë anë mban. Bino mohoi ngritjen në një karantine në Kavaj, pas shqetësimit se nga ana e autoriteteve është përzgjedhur qendra e sapo inauguruar e shëndetit mendor në këtë qytet. Por edhe në këtë dalje përpara medjave, ajo sërish nuk e bëri të ditur vendodhjen e karantinës. Jo, absolutisht jo. Ajo qendër nuk është qendra që ne kemi përcaktuar si qendër tjetër shtesë për karantinë. Është përzgjedhur një spital i cili është mjaft i mirë dhe që i plotson të gjitha këto kushte në lidhje me karantinën. Por përveç spitalit, janë përzgjedhur edhe struktura të tjera të cilat i plotsojnë këto kushte. Ka një interes jashtëzakonisht të madh që edhe popullatën e asaj zone do ta shqetësoj, edhe njerëzit do t'i shqetësoj, sepse do t'ju duket pse u vendos këtu, sepse u vendos atje. Të gjithë qytetarëve që kanë simptoma gripi, veçanërisht atyre që kanë udhëtuar nga vendet e prekura me virusin vdekjeprurës. Instituti i Shëndetit Publik u rekomandon të mos dynden nëpër urgjenca, por të kontaktojnë fillimisht në numrin 127 të vënë në dispozicion. Pas alarmit për përhapjen me shpejtësi të koronavirusit në vendin fqinj, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Bashaj ka bërë thirrje autoriteteve shëndetësore të marrin masa serioze dhe të menjëhershme dhe të nisin kontrollat në pikat kufitare. Çdo pikë kontrolli kufitar dhe qendër shëndetësore të pajiset pas një vonesë me personelin dhe aparatet e duhura për të evidentuar dhe trajtuar në kohë çdo rast të mundshëm, shkruan Basha me një reagim në rrjetet sociale pas lajmit të shpërthimit të virusit në Itali. Numri i viktimave nga koronavirusi vjon të rritet jo vetëm në Kinë, por edhe në vende të tjera. Kina mban numrin më të lartë me 2442 viktima dhe mbi 80.000 të infektuarve, ndjekur nga Japonia dhe Korea e Jugut. Në Iran, numri i viktimave arriti në 8 dhe i të prekurve në 43, me 15 raste të konfirmuara në 24 orët e fundit. Rastet e para të prekurve janë raportuar edhe në Liban dhe Izrael. Në alarm është edhe Korea e Veriut. Një vit nga djegja e mandateve, Partia Demokratike dhe aleatët thonë se ky akt ekstrem ishte një fitore për opozitën. Fitoren ata e shohin tek fakti që kanë arritur që të kthejnë vëmendjen e ndërkombëtarëve tek qeveria Rama. Një vit nga djegja e mandateve që shënoi dhe lëvizjen më radikale të një opozite në Shqipëri pas vendosjes së pluralizmit në vend. Demokratët flasin për fitore të betejës së tyre. E vetmja gjë që humbëm privilegjet
si deputet. Opozita ka arritur shumë gjëra, sot Rama është lakuriq para gjithë botës, jo vetëm para shqiptarëve, dhe për këtë sigurisht ndikoi djegja e mandateve, 30 qershori dhe çdo akt tjetër që ai ndërmori më pas. Shqetësimin që shkaktoi kjo lëvizje e opozitës tek ndërkombëtarët e detyroi asokoj kryedemokratin që përpara turmës së protestuesve në 21 shkurt të adresonte edhe një mesazh për ta. Mos pa kërkoni kurr të pranoj për popullin tim, ata që s'do të pranonit kurr për popullin tuaj. Sot kjo deklarate e Lulzim Bashës shihet në Kampin Blu si ndërgjegjësim edhe për vetë faktorin ndërkombëtar, në betejën që opozita ka nisur për ndarjen e politikës nga krimi dhe zgjedhje të lira e të ndershme. Nëse një vit më parë ndërkombëtarët ne na thonin ktheuni në parlament, sot e kanë detyruar Ramën dalin nga ai parlament ilegjitim dhe të vinë tryezën e opozitës për reformën zgjedhore. Por ai ka fituar opozita bastin me strategjinë e ndjekur, ku pavarësisht daljes në blok me një vendim, pati jo pak skeptik dhe të dyzuar brenda radhëve të saj. Kjo është rrugë që mund të jetë e gjatë e vështirë, por nuk ka më kthim brapa. Edhe unë kam patur ato pikpyetjet e mia të mëdha. Sot mos një vitit flasim me një gjaktësi. Kemi ndërmarrë një vendim më të rëndësishëm në pluralizmin shqiptar, pa diskutim që ishte më së domosdoshme. Akoma ky bast është në lojë, sepse nuk besoj që edhe opozita vetë ka menduar që do të arrijë aq sa ka arrijë deri tashmë. Ndërkohë që vëmendjen e ndërkombëtarëve me gjendjen e krijuar në Shqipëri, sidomos me lidhjen e majorancës me krimin. Më kritiku në gjirin e opozitarëve krye republikani Fatmir Mediu, ende i qëndron ide se betejë me kundërshtarin duhet bërë në institucione. E nëse në këtë betejë opozita ka fituar reformën elektorale, Mediu thotë se ka humbur zërin e saj në parlament për institucionet e reja të drejtësisë. Ka menduar gjithkohës që betejë bëhet në institucione, sepse dhe çështja e kontrollit drejtësisë e tjerë ndërvaret dhe nga prezenca apo peshe që ka opozita në parlament. Opozita pa një problem sepse u lidh më tepër me procedurën, sa që u lidh me qëndrimin politik dhe me efektet që ka qëndrimi politik. Rikthimi i opozitës në kuvend kalon përmes zgjedhjeve dhe kjo e fundit vijon ende me kushtin e saj të panegociueshëm, mbajtjen e tyre përmes një qeverie kujdestare. Policia ka publikuar fotot e 3 personave të tjerë që janë pjesë e listës së më të kërkuarve në vend. Bëhet fjalë për 3 të dënuar për vrasje. Policia e shtetit ka publikuar 3 foto të tjera të personave më të kërkuar të njësisë fast, të cilët janë dënuar për vepra të rënda penale. Ata janë Alex Totraku, alias Abdyl Lala, vëllai i tij Antonio Lala, alias Mirjan Lala dhe Nexhi Prexho, që të 3 janë të dënuar me 25 vite burg për vrasje. 36 vjeçari Alex Totraku, në bashkëpunim me vëllain e tij vrau me armëzjarri një person më 1 janar të 2013-s. Krimi i rënd ndodhi në fshatin Mazrek të kryeqytetit, që të dy u shpallën fajtor nga gjykata e rrethit Tiranë për 2 akuza, vrasje me paramendim kryer në bashkëpunim dhe armbajtje pa leje. I kërkuari tjetër i policisë Nexhi Prexho, në vitin 2000 në zonën e ujit të ftohtë në Vlorë, ka kryer një vrasje. Sipas policisë, 64 vjeçari qelloi për vdekje një person dhe plagosi bashkëshorten e tij. Ministria e Financave ka paguar $230 milion për rimbursimin e TVSH-së së vitit të shkuar, duke i dhënë zgjidhje problemit të akumulimit të borxheve ndaj biznesit. Tashmë për të shlyer janë vetëm 3 kompani të mëdha me të cilat është lidhur marrëveshje që pagesat të jepen me këste. Financat kanë arritur të shlyejnë të gjithë stokun e akumuluar të tatimin mbi vlerën e shtuar ndaj kompanive private, një problem mjaft i madh dhe që vuri në vështirësi pjesën ndërmuese të bizneseve në 2019. Në janar të vitit të shkuar tatimet duhet i përgjigjeshin një kërkesë për rimbursim për një shumë prej $170 milion, ku 100 milionit akonte 3 shoqërive, Tapa and the Bankers. Drejtori i politikave fiskale në Ministrinë e Financave thotë se i gjithë stoku për pjesën tjetër të bizneseve është paguar dhe nuk ka vonesa, ndërsa drejt mbylljes janë dhe detyrimet për 3 firmat e mëdha me të cilat është bërë akt marrëveshje. Kemi ngelur vetëm me stokun e Tapit, që është super investimi që u bën në Shqipëri në këto vite, por edhe për ata administrata fiskale bazuar në ligj ka marrëveshje për pagesë me këste. Ministria e Financave ka planifikuar në buxhet se për këtë vit do të rimbursojë $210 milion TVSH, 100 për shoqëritë që janë në marrëveshje për pagesë me këste dhe $110 milion për kërkesat e tjera që do të vinë. Nikolera thotë se nuk do të krijohen më detyrime të reja për këtë vit. Nga përvoja e këtyre muajve të fundit, ne do të kemi një fluks
kërkesa është e miratuara diku te 800-900 milion lek në muaj, që do të thotë ne do të jemi në gjendje që të zbatojmë ligjin në mënyrë korrekte. Shqetësimi për rimbursimin në kohë të tatimit mbi vlerën e shtuar është ngritur shpesh nga shoqatat e bizneseve prej më shumë se 1 dekade, duke detyruar qeverinë të vendoste me ligj afatet të shlyerjes së kësaj takse. Por pavarësisht kësaj, problemi i kthimit në kohë mbeti. Aktualisht janë duke u dhënë në kohën e dur brenda 45 ditëve të VSH-ja për bizneset eksportuese dhe brenda 60 ditëve për importuesit. Viti 2019 kapi dhe vlerën më të lartë historike të kthimit të TVSH-s, duke arritur në $230 milion nga 126 milion që ishte vendosur rekordi në 2018. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Do të zhvendosemi tani me informacionet më të fundit që vijnë nga arena ndërkombëtare. Senatori i Vermontit Bernie Sanders ka fituar edhe primaret e demokratëve në Nevada. Kjo në fakt është edhe fitoria e dytë e tij dhe tashmë konsiderohet si rivali më i fortë i Donald Trump në presidencialet e nëntorit. Bernie Sanders është fituesi i primareve presidenciale për demokratët në Nevada. Senatori i Vermontit mori fitoren e dytë dhe përforcon pozicionin e tij si rivali më i mundshëm i Donald Trump në presidencialet e nëntorit të këtij viti. Të gjithë kandidatët e tjerë në radhët e socialdemokratëve amerikan po pretendojnë të jenë alternativë e tij, ka dëshmon se Bernie Sanders është në rrugën e duhur. Pete Buttigieg, i cili fitoi garën në Iowa, e sulmoi mjaftash përpas daljes së rezultateve në Nevada për të treguar pikërisht se ai është alternativë më e mirë se Sanders. Ai tha se revolucioni ideologjik i Sanders lë jashtë shumë demokrat, për të mos përmendur shumicën e amerikanëve, dhe e quajti atë tenor të luftës, të ndarjes dhe të polarizimit. Ish-zëvendës presidenti Joe Biden doli i katërt i një renditje që e mban ende në garë. 2/3 e votuesve demokratë në Nevada u shprehën në një sondazh se preferonin më shumë një kandidat të aftë për të mundur presidentin Trump, sesa dikoj që përmbushte kërkesat e tyre për çështje të ndryshme. Dhe Bernie Sanders duket kandidati që jep më shumë shpresë për këtë. Por ky është një lajm i shkëlqyer edhe për Donald Trump, i cili vazhdon të konsolidojë pozicionin në radhët e republikanëve. Presidenti beson se Sanders është kundërshtari më i lehtë për të dhe për këtë arsye mbetet i preferuari i tij. Një tjetër tërmet i fortë ka goditur Turqinë, bëhet fjalë për 9 persona të cilët kanë mbetur të vdekur dhe 10 të tjerë janë plagosur në kufirin me Iranin. 9 të vdekur e 37 persona të lënduar është bilanci i tërmetit që goditi mëngjesin e së dielës provincën turke të Vanit në kufi me Iranin. Sismologët thanë se lëkundjet ishin 5.7 të shkallës Richter në thellësi 5 kilometra. Ministria turke e shëndetësisë bëri me dije se mes viktimave janë 3 fëmijë, teksa prej të lënduarve 9 janë në gjendje kritike për jetën. Në rrënuja janë ende 10 persona për të cilët autoritetet kanë nisur operacionet e shpëtimit. Në total janë rreth 1066 ndërtesa të shembura nga tërmeti. Lëkundjet u ndjen në Iran. Televizioni shtetëror njofton se janë lënduar lehtë 75 persona në disa fshatra pranë kufirit me Turqinë. Vetëm një muaj më parë Turqia lindore u prek nga një tërmet i fuqishëm i cili shkaktoi 40 viktima. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj në një takim që ka patur me ish eurodeputetin gjerman Knut Flenkestein ka vënë theksin tek rritja e interesit të kompanive gjermane për të investuar në kryeqytet. Tirana po thith gjithnjë e më shumë investime nga kompani gjermane. Gjatë një takimi me ish eurodeputetin njëherëzi dhe raportuesin për Shqipërinë Knut Flekenstein, kryebashkiaku Erion Veliaj tha se rritja e investimeve ndikon në rritjen e punësimit. Besoj që Tirana mund të marrë shumë shembuj nga qytetet ndryshme gjermane, qoftë nga Hamburgu apo nga qytetet tjera të cilat po bëjnë sot inovacione të jashtëzakonshme. Jam sot shumë i lumtur që kompani gjermane kanë zgjedhur Tiranën për të bazuar të ardhmen e tyre të kodimit duke punësuar djemt dhe vajzat tona që vinë nga teknologjia e informacionit. Veliaj vlerësoi ish eurodeputetin për lobimin për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Jam shumë i lumtur që ai është me ne për të avancuar kauzat progresiste, ato ku ne besojmë, për një shoqëri më të mirë, për punësimin e të rinjve, edhe në emër të gjithë të qytetarëve tanë
E falenderova me zemër për gjithë kontributin që ka dhënë për ta shtyrë edhe për të lobuar që Shqipëria të bëhet një vend i denjë për Bashkimin Evropian. I rikthyer pas disa muajsh në Tiranë, ish eurodeputeti Fleckenstein tha se Tirana po zhvillohet gjithnjë e më shumë. Partia Demokratike ka akuzuar kryeministrin Edi Rama se po lejon importin e mbetjeve të rrezikshme në vend. Nga porti i Vlorës, ku pak ditë më parë policia e qytetit bregdetar bllokoi një sasi të dyshuar amianti, drejtuesi i Departamentit të Mjedisit në Partinë Demokratike Jamar Bër Maltezi tha se kjo veprimtari po bëhet përmes vendimit të Këshillit të Ministrave për eksportin dhe importin e kimikateve të rrezikshme. Ai kërkoi shefit të qeverisë të japë sqarime se ku kanë përfunduar 14 ngarkesat e mëparshme me mbetje të rrezikshme, duke akuzuar kryeministrin Rama për lidhje me pronarin e ndërmarrjes Kornuzi, e cila transportonte ngarkesën jashtë portit të Vlorës. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë mirë takofshim.